Policia edhe këtë vit duket se ka humbur betejën me kultivuesit e ashashit në Lazarat, fshati i cili tashmë njihet si simboli mbjelljes së bimës narkotike, jo vetëm që nuk ka hequr dorë nga mbjellja, por ka shtuar dhe fuqinë punëtore për të përballuar volumin e punës. Isa po kthyer nga kjo zonë gazetari Artan Hoxha, ndryshe nga ajo që paraqet policia, jep një tjetër tablo të asaj që po ndodh. Në të vërtetë ajo që pash në teren ishte krejt ndryshe nga ajo që propagandohet në media. Pavarësisht përpjekjeve të policisë për ta mbajtur nën rrethim fshatin, për të bllokuar shtigjet në male nga ku lëvizin me kafsh sasi të mëdha të bimës narkotike nga Lazarati ndër të zonave të tjera, apo edhe në rrugën nacionale, masat e deritanishme nuk kanë dhënë efekt. Madje ishin më tepër torturuese për policinë dhe krijonin problem për imazhin e vendit sepse aty është rruga nacionale që lidh Gjirokastrën me ose më sa Greqin me pjesën tjetër të vendit dhe bënte një pamje shumë të keqe fakti që në një distancë të shkurtër, jo më shumë se 1 kilometër, ishin 4 postdoqe policie, kryesisht të kombinuara të forcave speciale, grupeve të gatshme të policisë Gjirokastrës dhe policisë lokale. Ndërsa për ish drejtuesin e policisë dhe tashmë deputeti i opozitës Aslan Dogjani, policia duhet të kishte ndërhyrë më parë duke parandaluar mbjelljen. Fakti që ndryhet në kaq vonesë ka sjellë shumë pasoja të mëdha, të cilët po të shikojmë gjatë gjithë kësaj kohe që 8 vite të qeverisjes së kësaj partie që është pushtet pra. Kemi shumë individ të cilët janë proceduar, që janë bërë viktima të këtij trafiku pra transportues të vegjël të drogës duke dërguar në drejtim të Greqisë apo edhe mrena për mrena Shqipërisë. Si Dogjani dhe Hoxha thonë se fenomeni nuk mund të zhduket pa një vullnet politik. Nuk ka një vullnet politik për të goditur trafiku në Lazarat. Që të godasësh trafiku e narkotikëve në Lazarat, së pari duhet të godasësh kokat e organizimit të trafiku, të cilët janë në mënyrë të pasgjithshme të lidhur me pushtetin, madje me Agjencinë e Zbatimit të Ligjit dhe me Policinë e Shtetit. Shumë herë po kjo qeveri që është pushtet, gjatë kohës që është ndërhyrë në Lazarat, ka dalë në mbështetje të këtyre individëve, të këtyre elementëve që i kanë përdorur edhe për fushata elektorale. Dhe kjo e bën të pamundur politikën të ndërhyjë, sepse nëse politikanët, pra siç janë politikanët e sotëm të kësaj qeverie që janë mbështetur në fushata elektorale nga individ, elementë të inkriminuar, sot mundësia e tyre për të ndërhyrë është e vogël. Në takimin e parë me drejtuesit e policisë së shtetit, ministri i sapo emëruar Flamur Noka renditi si prioritet luftën kundër kultivimit të lëndës narkotike.